Fatin e Gjergos dhe Osekut do ta ndiqte disa vjet më vonë edhe Max Velo. Wilson Kilica, zëvendës kryetar i lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve, bashkë me sekretarët Fotostamo, Ksenofon Dilo e Amide Stringa, u shkarkuan nga postet drejtuese që mbanin. Të tjerë u larguan në qytete periferike, apo dhe qarkullime të shoqëruara me ndalimin e përkohshëm të së drejtës së ushtrimit të profesionit. Të tjerë akoma u pan të detyruar të shkatrojnë vetë punimet e tyre për të shpëtuar represionit. Edhe letërsia dhe shtypi shkruar u përshkruan nga lëvizjet të gjithanshme. Një numër i madh veprash u ndaluan apo nuk u botuan, ndërsa autorët u dërguan pranë klasës punëtore. Jetën pusharët përsa ishte jetë, që shkallë mas shkallë, dhe më thënë goditje mas goditje, derisa përkundoj që hyri në burg, mua më hoqën nga shkolla, më manë hoqën nga puna e quan komunale. I me më dhe ka bërë atë punë pa pikë ndrojtje, bile e shikoni njerëzit të veshur me shamin kokë, e palto, veshur mirë, kishte një kacin dorë edhe fshesën, bile ishte e detyruar që në orarin 12:02 që shkëmbeshin autobuzet që shkonin në Fierz dhe Kukës dhe stacionoheshin për të ngrënë një drek ose një kafe aty, në atë orar, sido që ta kishte bërë punën para dite, ajo në atë orar duhet ishte aty me prezent me fshesa dhe me atë kacin që njerëzit ta shikonin. Shkatroi ekonominë, shkatroi letërsin, artin dhe degradoi dinjitetin e njeriu. Menjëherë mbas plenumit, i ra infarkt në kardi. Edhe kur doli nga infarkti, filloi luftrat e purgon e madhe. I ra infarkti besoj në vjesht, të tonë në tërë, qërëshori ishte plenumit, infarkti ishte shumë i rëndë, ishte duke vdekur.